jemi së të dashur të televizionit duke gjini, uroj që jeni duke kalu qastet kanë shmeme momentin. Sot personalisht gjindem në qytetin e Vushtres. Vushtria njët si njoni prej qyteteve ma të vjetra në Kosovë, njët për qojnë e Rusit, njët për qebapa, për mikë pritje. E sot unë këm ardhë në tek që daptore Kulingji për të vetëmën arsye, me ardhë dhe me i provu qebapa të Vushtres. Besim Hyseni, na pret brenda e për intervistën e zhvillume, juftoj me ndjek storje në vijem. Gjithmonë me pas Radio Dugagjin, TV Dugagjinin, prezent lokalin tonë. Përves tjerash, na e dim që me arnë Vushtre, mës me ungër që bapa është bagi e fështirë, dhe na gjithmonë, në tash edhe ma irët e frekuentojmë lokalin tonë, për që bapa të matë mirë gati këtu në Vushtre, po a mundesh me në tregu që është ka fillu këj biznes? Biznesi ka fillu e prindi në 68-ën, ka punu e të do të Vushtrestu, ka punu e ta në Shqipia të hezhit rrugë 68-ën, baba ka punu me vjetë, do vjetë. Tani e këna lonë, e këna qelë një restoran, stadion të futbolit, klubin e Vushtres. Pi atu i tani këna pauzu pak, apet qëtu jena që 10 vjetë, që 10 vite gjenë dëmë qëtu. Qësh ka në hetë puna ndër vite me lokalin e juje dhe biznesin e juje? Ndër vite, si që tha edhe ti, është e pamundshme me ka vërcu i diko shkënejna dhe mësme hi me hongër bukë. Puna peshen e dhe vetë mirë. Qysh përgatitën qebapa të më falja? Mundë është me na e tregu pak ma te për këtë procedurën prej mëngjesi, qysh të qojnë, nësa e filloni punën? Po në mëngjes e fillojmë punën në ora 6, fillojmë me përgatitjen e qebapa, përgatitjen e lakënës, qepës, sosav, tani në orën 7 e hapëm lokale. Në ora 5 orës 7 deri në orën 12 jenë atë hapër për çdo klient. Përgatitja shko në mëngjes e qebapa, tani që gjatë ditës e shumë në qovë se jena me diçka pa lakën, pa qepa, pa najsas e përgatitu ma petë, po gjatë ditës e shumë qysh për jetë funa e bojmë dhe përgatitjen. Ju e keni këtë punë zanat, nëse kësha mujtë me thonë prej babës, po a pretendojnë që një ditë mja u trashëgu fëmive tu këtë farë punë? Unë kësha posë që e fëmija trashëgu, po të ashtë nuk e dje, djali vjen ka jërë, po ju djali në kam vogël, vjen ka njëherë, po ju që menej, kësha posë që e fëmija trashëgu, po të ashtë të këqyrëm, në shalla, këtë gjaja ka kuzhinën, këtë gjaja ka që me përzikështë, po zdije, do të me zhjela i vetë ashti, të këshyrëm. Përveç kësaj, qka kishë me qenë veqëria juj e dyqanit juj, një farëfor me një loj ftese për krejt klientë ose qytetarë që vinë me vizitu Vushtrën, se na e njojnë që Vushtreja është një qytet i vjetër, edhe zakon është ka turista, tuj, vendas që vinë me pa Vushtrën, qa kështë e pas qef me ju thë? Po ju kështë hanë gjithve qytetarëve këtë Kosovës, në qovë se dojnë me hongër kvalitet, që bapë, Lëtvin, qyfte, qebap, leskavicë me kejpë, përmish të barë dhe përmish të koqë normal së pofoli, së gjithë për kejtë këto qako, ju kësha proferu e me zgjithë Vushtrën. Edhe qyteti maj vjetër, thojnë që, da, si për zërejnë aj, po, Vushtrën është numër një për këtë lamije, edhe Lëtvin, Lëtë e provojnë. Lëtvin, Lëtë hajnë, Lëtë pinë, këto në lokalin tonë, nuk ju pilqenë, mëse vaguin as të parë.